Mira, bravo. Bravo, molto. Eh? No, tre, che garanzia. Forna. Arizona. Sono per te. Arizona. Sono per te. Io lo. Io lo. Perché per sé? Io ti desei. Desei. Perché c'è per sé? Ti desei. Ti desei. Pietro Gio, poi ci danno 80 di metro. Presidente, si viene? Si viene, e come ti ha? E come ti ha? E come ti ha? E Si buqëtor edhe me ndihma në rastin e tërmetit, pandemis, ka qenë gjithmonë na fërnesh shumë e hapur, e pa përtushme. Edhe me short, me gjitha, edhe kapi me short. Me të gjitha do të si të dhe zoti. Shorti, mi në këtë kapi? Shpëqyshëm. Oke, okay. Hajde. Hajde. Ja, haben wir.
ashtu dhe qëllartësi. Hajde parkim, hajde. Ja? Sa përkëm? Thank you.